sa do që mundohemi të tregojmë mirësjellje, falënderim, edukat, kulturë ndaj mësimdhënësve tanë, është e pamundur. Po është fash një çdo në çdo ditën fjalë, po është fash falënderimin ndaj mësimdhënësve. Apo vlerësohen edhe sot mësimdhënësit njëjtë? Fatkeqësisht nuk kemi kyçën direkt në procesin arsimor, kisha dosht të jemi mirë, po nëse isha referu pjesës specializimit, kur unë kam përfundu specializimin në Gjermani, kisha dosht të isha edhe njëherë student në Gjermani, duke po respektin dhe nderi që është bo studentit, po dhe duke po raportin student-profesor. Ndoshta ndo njëherë kanë qenë raporte jo të mira të ftohuna, për shkak se ne kemi pas të bëjmë me dy gjenerata. Kemi pas gjeneratën që është shkollu në ish sistemi Jugoslav, të për cilët kemi respekt pa dyshim, si profesor, mirë po ka ekzistuar distanca mes kolegut edhe profesorit, kogja mirë, një distancë zyrtare. Dhe kemi pas një fat për i profesorave të ri, të cilët jenë, pa themi, kushtimisht jenë shkollu në sistemin anglo-amerikan, të cilët kanë qenë ma tafër, ke pas mundësi ndajherë, me thyë ato barierët, ose distancët me ta, dhe me pyte dishka nështë edhe private, ose me pyte pak ma letë në pjesën e landëve të caktume. Nëse më pyte për shkollim, ose për nivelin që e respektit, unë nuk këndhëroj që mungesa respektit kishme me sjellë sukseset qofte në zonë, qofte student. Për kundrazi, qasja me respekt ndaj mësusit, profesorit, ose kujt do tjerë mentorit, të cilit, i cili ty të ofronë mësim, është prej gjonam që du të me në ataku neve. Unë kom respekt shumë të madhë për ata që kom kalune për duar të tyne, deri sa kom marrë deri depozita e një mjekut, e për pjesën tjetër të flasë ndërko pak ma. Ma vonë. Sa zgjati për ju dhe studimin në Gjermani? Si kaloi kushtrimi atje? Si u pranua? Si vazhduan studimet? Si rjodhin gjarja? Vazhdojnë që ndroni mjeka tjetë, pranoni në Kosovë, dyka, po si është punën? Po, sistemi i pranimit në Gjermani, ne e shdasht të japëm një provim para se ka qenë provimi gjuhës mjekësore, në njërë që me qeni gatshëm me punu me pacientë si mjekë. Më ndej, ndërkohë, jemi futë në provimin e licencës, aja ka ndodhë më rana 2 vjeqarin e parë. Mi për fatin tonë atërë, kur kemi shku, nëshë bon njohja diplomës së fakultetit mjekësisë. Sistemi bolonis të cilën e kemi pas ne atërë, në fakultetit mjekësisë ka qenë e për afët përthuj se me sistemin gjerman ose sistemin nivellit evropian. Më ndej, kemi fillu me specializimi kruzis të cilën e kam përfundu në, zgjatë 6 vite. Është modul që i ka 6 vjetë specializim. Pjesa e tina du me të regu për ata që e marim veshtë, në më thënë 5 vjetë është pa dushim, 2 vjetë është përfshin të përgjëshme, që përfshin pjesën e emergjensës në 6 mujë, më thënë urgjensa atje ka disa prej dhomave dhe vinë raste prej matë ndryshme, prej rasteve të leta dhe rastet matrona, ku mjeku përgaditit që në tarmën tjeti gatë shumë të balafashuat edhe me rastet matrona të mundshme. Andaj, kemi pas 6 mujë që ka qenë intenziv, është intenziva kirurgjike, atje në bashkëpunim kirurg me anestezilog e mbajnë këtë pjesë të intenzives, përfshin pacientët e operu me operacionet të rana, ose me aksidentit rana, po jenë kushtimisht jenë pacientat të cilet e jenë pjesë e ekipës kirurve dhe anestezilogve. Duke përshqia dhe në asizionin, ku është dashtë të bëjmë edhe intubimin e pacienteve, edhe ka qenë shumë sfiduse dhe ka qenë shumë interesante, dhe 4 vite tjera, në për etapa kemi kalu prej operacionet leta dhe në operacionet matranda, për të arritë të titulli i, kjo është pjesa praktike, titulli specialistit. Nëse ke përmbush pjesën praktike, më ndej ke marë si dëshmi prej shefit, të cilit i është leju dhonja mësimit në farforme, është leju edukimi i kuadrëve të reja. Nëse shefit a ka dhonë dëshmin që ti je aftë me që një specialist, atëherë tu ka dhonë e drejta me u futë në provim, pa dyshim, pasi i ke dorëzu dokumentacionet përkatëse. Dokumentacioni përkatës gjithmonë në më thënë testohet ose vlerësohet prej odës së mjekve të Republikës ose të asaj ati shtetit, sepse Gjermania i ka 16 lande ose Republika mrena Konfederatës, Federatës së saj. Edhe, kure kanë po atat që gjithë është në regull, atëherë këtë të kanë caktu një datë provimit. Provimi ka qenë interesant për provimi matë lezeqme që këmë mujtë me kry në herë në jetën time, kanë qenë 3 profesor, njëri ka qenë kryetari komision, dajnë ka qenë silësin e vlerësusit. Një farforme ka qenë a i gjukatë si në anën time. Nësa 2 profesor tjerë e kanë qenë ata që më kanë pytë. Jëmë ullë sigur sot në këtë tavolinën e juvë, i këmë pas 2 atat
përball me edhe në anën e djathtë kram tim, djathtë ka qenë profesori që ka qenë si kryetari komisionit. Edhe jam pyet, a don kafe, a don çaj, a don diçka tjetër për më relaksu. Tham drejtën, kur kemi kry studime këtu shumë radh, më thën asnjëherë s'na ofru ni kafe ose ni çaj, merra na provimi çaj edhe, edhe kushtet e profesorave ton, ndoshta nuk jav kanë lejuni ni komoditet tillë që t'i afron student ndonjëherë ni çaj ose ni kafe. Edhe thash jo, un du me edhe thash tre merr frymë e burrë po mos e merr shumë afër zemrës thash nuk po e marr afër zemrës po për mush provimi është provim jemi mësuar me pas seriozitet po them prap e kalumja jone na shta si popull na ka bë me i marr zona që janë trasishme me ni karakter me ni intensitet karakterit pak më ndryshëm edhe edhe kum kalu jashtëzakonisht mirë në fund kur masi kum përfundu provimin ka qenë 2018 kur e kum kry e specializimin e parë. A pite uj? Po, do la jashtë është më pritë ke bashortja, unë e kom fatin që edhe gune e kom mjeke, edhe më thanë pritë 5 minuta, nuk shkojnë, nuk vazhdoj asë më thonë 15 sekunde, edhe më thirë më randa ma uru në komisioni, njën e ishtë për i tyre pak ma i vështirë, në atë kuptimin që ishte... Si, bas ma shtirë të boni për hajë, po, më boni për hajë dhe më thëtë mos u largo për i spitalit asë njerë, sëpse mundësia mjekve Gjerman është po edhe mjekve ku do që jenë, është me punu në sferën spitalore ose sferën ambulantore. Kur jenë në spital, normal që i përbalë është edhe me rastit matronat të mundshme, për atë quët edhe spital, nështë anë ambulant mirën rastit matleta, në është fjalla për në Gjermani, po njëti sistem për afërsisht shkonë edhe këtu. Edhe, mandej, kur dola isha, i gëzum, kisha këtë gëzimin e mbrançëm që arritëm një cak për cilin kishim bo kogja rrugtim gjatë, sepse deri atëherë me përfundimin, nëse i marëm për i klasës parë, deri përfundim 26 vjetë shkollë, 26 vjetë shkollë, për me dal një specialist. Një specialist. Po, e nuk është e letë, tu i marë parasysh netet e shumëta që kemi operu prej 2 dherim 5, prej 1 dherim 4, se kirurgat, jo pse unë jam i ati drejtim, po shumë herë që ndrojmë me orë të tona në salat operative, në u marë me rastet prej madhë ndryshmeve. A lodhët, doktori? Lodhët, po jo në gjatë operacionit. Të operacion gjatë? Për shkak se për qëndrimi, si do mos të rastet të ranë, është duhet me qenë maksimal. Edhe gjithë shka harronë, për atë qëllimi për shka je për momentin. E ma ndej kur shkojmë po lodhëm. Lodhëm edhe... Kur bish me flet e shep sa e lodhëm. Po, edhe tham drejten më duke të regu një sekret vogël personal. Unë e kom pas problem me fjet. Nëse kom dru vende, kështu e më thëm, ka ndodhë që 3 vitet e para mas kujtës të rive. Televizori e të sekretin, me ndoja për kalzana jo. Po, e du të tregoj. Edhe, pastaj, mas natë, 3 vitet e para mas kujtës të rive të natës edhe nëse kom pënu të natën, kur s'kam fjet ditën. E kisha energjin e lanin e Kosovës. Edhe, mas 3 viteve... Ja nisi bateria pak me të shua. Filloj bateria me në shua dhe thasha diçka unë du të me fjetë kur mbaj ku distarie. Gjako nishë mandaj ditën pushesha 2-3 orë, po ne kem pavarësish punës që e bojmë praktike, du të me mësu, du me qenë gjithmonë rjedh me shkencën edhe me u përgaditë, sepse rastet e reja, ndryshime që ndodhin në godër nivellit evropian, po flasë, po thëmve, botnor, po në evropian, në Gjermani, gjdo herë komisionet e caktume bojnë ndryshimin në terapie, ndryshimet ato që po duhet me pa tjetër me qenë, mjeku duhet me qenë gjithmonë në rrjedh me ku, nuk mund me thonë që e kom kry, kom përfundu dhe tash nuk mjerë ma shumë me shkejnë. Gjatë kohë studimeve, a pat rast kur kushtrimi tha unë smoj, po dorëzona, ose po e lokre? Jo, asnjëherë. Asnjëherë? Asnjëherë. Asnjëherë s'kom pas as dyshim me lokë kirurgjin, asnjëherë. Për kundra zi, gjithmonë është rrita e vëmeti dëshira nëse ke arrit një stat të arrit dhe statin tjetër. Në nivelin tjetër. Se e shef, në mën, ti shef mrena kirurgjis shumë, në mën, dëshira për me qenë kirurg është shumë njerëzve. Po majat e kirurgjis i arrit në pak njerëz. Po nuk do të të që këta nuk që si kanë arrit majat që si në të mirë. Edhe ti gjithmonë e ki... me kini, si me thonë, një mentor ose kini një figurë cilin në ndonë me arritë. Nëse ke pas shefin, nëse zaven shefin, edhe ka një ditë që t'je ke arritat. Ka vera, ka profesionalizmin e ti, po t'je ke arrit në aspektin përshamë e profesionit, ose mjeshtrisë operimit. Tani, vjen një sfit tjetër. Një cak tjetër. Po, pa ndaj, mas përfundimi specializimit parë, e kom bos një specializim 2, që e kom përfundu vitin 2021,
Edhe ato me sukses, bile aty kum shku pak ma i relaksum se të parën. Ta shpishe uja, kafe pishe uja. Nuk, nuk pita kafe, po isha shumë i, i shlirë dhe në momentin që më pyti njoni prej, dhe zakonisht ata, ata kryetarët nuk pysin që ta shti komision, dhe po më pyti ta të gudzen me të pyti diçka, se une e bëj kështu, sikur me ish, nuk ishë më kolegë profesor, pra, ishtë nivelli barabartë. Kolegë, po do ishin me trajtu në mirin të amën barabartë dhe po pytë nëse unë për shumë në shënoj me lapë zi, a shënon ti me lapë të kaltën. Unë i thash jo, në faqën e ku ka më fotokopju shënoj gjithmonë me pëzëm. Si që jamë, s'po du me po, lohë mjekësi me, me lapë të kaltër, sepse tani del ma mirë ajo e zezë. Po. E kështu në në pytje shumë kolegiale cilat bëjshin ty me uni rahat me ta dhe me bashkëbisedu qysh zhvillet një problem. Dhe kjo është ajo qëllimi që ne du të ofrojmë studentave e kolegve tonë të rrisë, sepse ata nuk i kemi armiqë, ata i kemi miqë tonë, për shkak se na një ditë do të shkojmë. Kur them do të shkojmë, ne do të plakemi, ne do të dalim pension, edhe kush do të na trajton neve, kush kujdeset për neve. Në kjo ka qena e maksima e profesorat të në Gjermani, se nëse unë, nëse s'kom prej kujt me operu, atëherë unë si kirur kom dështu. Se kom kry punën time. Se kom kry punën time si mentor, për shkak se s'kom mund mi adhon dikuj tjetër, që aj bastaj me, me bardë si zanat, të thëmë mjeshtri, sepse me të vërtit është mjeshtri kirurgia. Jo pse jo mund në drejtim, po është përgjësi e mjeshtri në vete. Sa është motivuese, sa është nxitëse porosia hyjnore, koronore, që të shpëtosh jetë, ke shpëtuar njerëzim? E jashtë zakonshme. E jashtë zakonshme. E jashtë zakonshme. Nuk përshkruhet as me fjalë, as me as një kompenzim material. Pa e përjetu. Pa e përjetu. Edhe nëse dënë me përjetu, unë i kisha ftu gjithë ata që dojnë me përjetu raste të rona, është qendra klinike universitare në Kosovë, emergjenca funksionon, është të renovu së fundit për shof në bas të lajmeve që i marëm edhe, është një velkojgjët mirë, kush dënë me pas e shka bëhet mjekësi, mjafton me shku 2-3 orë mrena ditës ose natës me pas e sa është fluksi madhe i pacientave edhe sidomos në rastet e rana se si reagohet. Më nuk, nuk beset që ka kompenzim, qëfar do forme për punën, sidomos të shpëtimi i jetëve të njerëzve. Unë e kujtoj shumë raste, njënim prej rasteve që kujtoj është merdhni në kujtëstari një pacient e moshës shtyme dhe ishtë atë shumë në gjendje të ranë që vetëm më dhimbjet më dha dhe pa ndalshme. Edhe përveç saj vjetë dhe të në kohën. Edhe nuk mund të asë cytë me i ha. Po, unë e mundoj që me motivu, du i thonë, kime e adalë, kime e adalë gjermanishtë dhe e përka ditëm për operacion dhe pa desh një zotë i shpëtoj. Pas 10 ditëve më rastis me shku të e njëta paciente, sepse në spitalin që kam qenë atje, para fundit kemi pas deri në 80 paciente, më ka qenë një numër shumë i madh i pacienteve dhe kemi pas edhe në dame. Edhe Gjerman pësmukën, hmm? Edhe Gjerman pësmukën. Gjerman pësmukën, këgja mirë, edhe nuk është që s'ka të smukën, më edhe e fati jo në aspektin në profesional është që bëhet shumë studime, statistika dhe në këtu statistike në këtë shumë të sakta. Pa e harru, rase. Pa harru rasën e plakës. Jo, absolut. Pa harru rasën e plakës. A lonë Gjerman, kur bon për spital, ta më shku spital, apo i rrinë vetit gati pak ma herët? Jo, i rrinë pak vetit ma herët. Nuk po thëmë që s'ka rasë të ekstreme, dhe atje se sila shush një ka, po thëmë kushtimisht ata që pa kujdeshmet, nuk po i quj me najtë termë ndryshëm, ndryshë po qashtu, vedia mjekësorë është kozë një vetë lartë. Për shamë dhe ata buhën edhe shumë kontrola, preventive që thojmë, për shemb një, po, një koloskopi ose një gastroskopi që është pamja e zorëve me kamerë ose luktit me kamerë, inspekcioni tyne, bëhet prej moshës 50 vjeçare, i ofrojnë gjithë njerëzve, mos them pacientëve që të bëhen ato kontrole, mënyrë që të parandalohen kancerët e moshshme, sepse shfaqja e kancereve në moshat e hershme ose shfaqja edhe në zonja aty në stadiumet e para dhe dyta, dhe ja mundëson mjekut që me e bo një operim ose me e tërjek ose farë dhe forme ndryshme që afrohet sot mjekësia bashkore dhe me qene shërushme, më thonë kurative. E mos ma dhe i të ajo që kur pëndodhë që për vinë rastet e avancume që për janë rastet paliative që janë veç me të meletësu për e halës mjekut, e pa mundësi me ndimu. Edhe ku të tregojnë mas 10 ditëve, shkoj e takoj rastisht në dhe kur fut në mrenda, përshëndetit, si kur që përshëndetum gjdo njeri, edhe ajo, kur e ndëgjon zonin tim, a e së më kishpo në figurë, ngritët në kohë.
Tha tu në këtë zonë kom pas gjithmonë në kokën time. Marsil, që do t'ja dalësh, do t'ja dalësh, do t'ja dalësh, edhe thësha zot, a do t'atakoj edhe njëherë këtë njëherë, vetëm t'atakoj njëherë. E nuk jam unë i vetmi, kur tregojnë kolegët e mi raste tjera, çdo njëri prej nesh që ka kalu nëpër emergjencë, ose që ka pas raste urgjente të rana, ka pas raste tilla. E falënderimi i tij nuk paguhet me asnjë mjet që e ka kjo botë, absolut. E o knatësi e madhe me mujt me shpëtu një jetë njerit. E besoj që shumë herë i mi bosh kaktar me shpëtu jetë njerit, po shpëstoj shumë pak herë se në përdur tu në kalojnë shumë njerëz që i mi bosh në anën e kundërt. Ne dim që e gjelin asë doktorës sunar, asë për vetë, asë për neve. Po cila është aja ndjenja, me marë me men, aja pjesa shpirtrore, aja pjesa dhimshme, ku doktorës mund me shpëtu një jetë. Është kogja e ronë. Në operacion, për fatmi nuk nga ka vdekur në tavolin e operimit, po thëmë, kushtimisht mu, po tjerëve, mu edhe ekipit tonë, se në kirurgji është punë ekipore, nuk është që punon veç vetë, gjithmonë, ka ndodhë që ka rast të ranë, si do mos të rastet që janë kirurgjisë vaskulare, kur ka shpërthy një anë kryesore që është barkut edhe, jemi mundu me këthyjë, po ka qenë e pa mundshme, e kemi përcjerë në intenzivë dhe është ditë që është rrasë që nuk shpëtën. Nuk është ndjeni mirë absolut, po mundësia me ja ofru ndimin. Para me ndonë e dikun, jeni, për thëmë, për marë një shembol hipotetik, nështë, jeni dikun edhe, dikush javë ljubë dorën me zotë, sepse është ka bjenë humnerë. Ajo humnerë ka me asje dhe vdekin, edhe ti nuk jenë gjendje me ka për dorën me nëzirë pej ati momenti që ka me qenë si hapi arshëm ramjen humnerë. Kështu e ndim vete në atë zomer momentit që nuk mujmë me pa, ose është e pa mund shme na me ndimu dikuj tjetër. Nuk është e letë, po është pjesë e jetës, është pjesë e profesionit, edhe dështime edhe komplikimet du të me i marë si të jo me thonë të mirë qena, po si të pranushme për neve, sepse na nuk jem perfekt, na mundohme me bo punën të ndodhëshe, mas operacionit 56 në Gjermanisht do është më futë në shtatin. E nuk mund me qenë kirurgë kur, si në operacionin e shtatë, si në operacionin e parë vitale, dhe me qenë fetus e me qenë me energjin e njëjtë. Mirë po prapë se prapë mundohet maksimalisht edhe energjit e fundit me i shpenzu, në që me arrit dhejtë e suksesi ose trajtimi duhun i pacientit. Kërë kemi doktor kushtërimi më shërbim sot? Doktor, unë derin qërëshur kam qenë në Gjermani, i punësum, kam jem pjesë prape shëqatës mjekve atje, ose odës mjekve të Gjermane, po tash kam marë, prej ushtator kam marë dhe licensën si kirurg në Kosovë, e jam tash në momentin tuk e punu në spitalin privat royal në Prishtinë, jem këthy për qashtjet familjare, këm pas dëshirë vullnet gjithmonë më u këthy me kontribun në vendin tonë, dhe pase jem këthy besu javlene dhe me punu, me afru paka shumë dijen e eksperiencen që e këm pacientave në Kosovë. Aja ka vlejt? Gjithmonë javlen, vend lindja nuk dut me pyt kur aja vlen, me ndimi jem personal. Po kolegë të mem, se më dhanë së kolegë të mjek po me ndojë ndryshe, po me ndojë ndryshe, po me ndryshe, po me ndryshe. Mos me ndoni ndryshe, përshka se kom qenë njërën për aty në që kom dalë, momentin kër kemi dalë, na kemi qenë vesh në komunë Gjilanë, dikun 18 mjek duke pritë për një vend punës. Në Gjermani? Në jo, është fjalla për 2000, po, në Kosovë. Ah, po, oke. 2010, kolegët e mi kanë kry fakultete, edhe unë kom qenë njërën për aty në dhe shumë tjerë që nuk kanë mujtë asë një ditë punë me zhvëllurë, me realizumë Kosovë. E kjo ka qenë edhe më shumë që kur një mjekë. Këto e në disa për arsyve që kolegë të anë, të asaj kohë e në dëtyru me marë rrugë të reja. Në rrugë të mundësit, alternativet kanë qenë ndryshme. Djarja qënë në dërët hasë të kanë thonë pleshtë, e këptush me arsyshme. Po sot, këtë fatë, nësot... Tu pas nevoj, mikësi e Kosovës? Besë që ka me qenë nevoj edhe ma e madhe, na kemi një ndrim gjeneratove gradualisht, edhe ka marë kohë që në repartët saktume në spitalit, po themë regionale, kushtimisht, kanë me nëmbet pa mjek, ose me pak mjek, jo me resurset e plota, dhe në duhet me kuptu që kur nuk mundemi me punu me resurset plota, atërë dhe kualiteti nuk kanë me qenë ajtë që pritët. Unë nuk mujme i thonë kujtë rejë këtu, ose mësë të në to me nejtë në venin tënë, nëse ofrohet veni punës, ofrohet specializimi, edhe kryon kushtet e mirë fillë të të shkollimit, pse ju? Në të kyqen edhe kodrat e në bot një kombinimi i mirë, i atashëm. Dhe nëse ka pak sakrificë, javlen, do ka? Po, javlen, pa dushim.
pa tham kushtimisht nëse bëhet një kombinim mes atyne që kanë shkuar kthehen dhe këtyne që janë këtu, se na jemi zotën për këtë fakulteti kemi dalë, nuk kemi dalë për diçka tjetër. Për sistemin që kemi punuar ose që jemi shkolluar, ka qenë këtë ndryshëm. Në Gjermani ka pas sistem ndryshëm shkollimit, punë, kemi pas që veçadon me punu. Atje, domthonë, në kështë që kemi mbet pa vendet punës, por çdo ditë unë vin, për shemb në email, vin oferta të punës për pozitën që kom pas si kryemjek dy vitet e fundit në Gjermani. Në institucionet publike të Kosovës keni punu ende? Ende s'kom punu, se edhe s'kom pas licencë, s'ka pas në i konkurs që unë kom dëshirë. Po të dha mundësia? Po të më dha mundësia me knasim atë madhe, po. Ato eksperiencët, metodat që kam pësu, me nda me punu bashkë me kolegë, pse jo. Sa po është interesimi i shtetasve, shqiptarëve, Kosovës dhe tjerëve që të bëjnë mjek sot edhe apo kanë qëllimin me shërby në atë dhenë, vendlindje, në shtetonin, apo kanë synim një vend tjetër? Cilat janë ato zonat? Mjekësia gjithmonë ka qenë, si kur që e përmendëm në fillim, ka qenë sfiduese edhe ka qenë një prej degëve që nuk besoj që kemi pas mjek ma shumë kurë, si shtetë të fjolla. Unë e shëfë veç në rejtën tem ku jetoj, nëse ka qenë një mjek, tash jemi 5, 6, 10. Edhe është knaci për mu, por shkak se edhe kohëdhët e reja, kanë qenë për asyjet ndryshme të motivume, me u fut mjekësi, po mjekësin du të me dash, du të me para praktisht me di që kemi... Së është zanat, hajtë se mësohësh. Jo, është du të me pas para praktisht me dije, me qenë vedishëm që kemi fut me një profesion që ka sakrificat ma. Na tregum që 6 vjetë është shkollimi këtu fakulteti, pas 6 vjetëve edhe në Kosovë specializimet, vazhësisht pe i degve, minimumit gjasin 4 vjetë, 3 vjetë është mjekësia familjarët, tjerët 4 vjetë, po nëse do në edhe dishka tjetër me marë prapë, shkon duke u vazhdu. Në hënë, me një farë fjallet i jetë gjithë mund në shkollim. Edhe shkollim edhe shërbim. Shërbim, po se po, po jenë shkollim, nuk duke zënë me ju largu shkollimit. E kjo, ka interes, unë e di që ka hala interes, për fjalla për institucionet publike, se dhe ka dhe private cilat po afrojnë shërbime. Unë mendoj që konkurenca bëtë vetën dhe rritë dhe kvalitetin, pse jo dhe privatet me rritë kvalitetin. Kisha dashë që me qitë kuadrët mira, sa ma të mira, nëshë ata me në shërby neve. Po këthejme të aja fjallat që na dikur, këta që jemi tash në punë, se që kemi punu, dikur kemi dalë në penzionë dhe ata që vijim brapa neve, jo veç me qenë në të mirë si ne, po dhe me qenë më të mirë si ne. Sepse mundësit jenë pak më ndryshë. Shakaja thonë është gjysma të vërtetës. Ne dim shakan që kur nuk dhejë zarë planit, thë taj profesori, mëse për marak se lecis kërë me fëtëru, po s'ka me dhejë zhejë se kush është të i gra zarë planit, apo bo me shkaktar ne, me ose pa vedi, ose me ose pa dashje, me dalë kuadro, jo profesionale fatkecësht? Në balafashu më këtë vërtet hidhur. Unë e përshamot që në Semlanës duhet me vun një dësh, se kështu, më thot shefi ose shefica, edhe unë e kam interesin e fëmijës të me që bukë të shpije halal edhe ta shpati atina, po vjen që e dëshme më gjitë nëse me vendosë për ty e për muë. Sa po bojmë minë që tërtim, ne si profesionist? Ne si profesionist nuk besoj, gjdo lëshim që e bojmë në kamë në kushtu. Kamë në kushtu, të kreshtë. Po flasë prapë prej drejtimi të temë, nëse në kirurgji di shka len gabim, ma i gabim ka mu shfaqë, edhe të na kirurgë shfaqë e shumë shpesh. Gabimin mund me vrejtë mrena pak këtë ditve, nëse ke operu di shka, dhe nuk është në regu me organizmin e njerët, nuk shkon ku e shkurt edhe rishfaset problemi, ose e shfaset një problem edhe ma imam. Për fat keq ka probleme këtë që nuk shfasin në një njërë imediate, po problemet që kemi pas, sëllëshimet që kemi bërë para 10-15 viteve, kemi me i barë pasojat me balafacu në tabmen. Edhe mendoj që në shkollimin du të mi dhonë shumë rëndësi. Jo pëse jom unë një kirurgë, sepse unë një mjek ose një intelektual, po shkollimin, po, edhe du të bot klasifikimin darja, më ndimi jam sishë që kanë vendet evropiane, nëse nuk është arrit kota e duna, e ta nuk mund të shkojnë edhe të shkollon, nëse një nëzëns i shkollës mesme në Gjermani, nëse si ka notët ose pikët e caktume për mjekësi, e nuk mund më fund mjekësi në Gjermani me bashkë me... Dhe është dëshirës tina? Absolut. Tani ata e ndëtyru për thres për botën gjërvone, ata që i kanë pas kushtet më të mira, me nëzirë thmit e tyne, me shu në venet tjera evropiane, që është Spanje, Polonije, Qekije, me shkullu në universitetet tjera, normal që ata nuk i kanë kvalitetin e universitetetve gjërmanet të cilat e ofrojnë një shkollim tjilë. Unë kom taku dhe edhe studenta shqiptar atje, që janë linde, janë rritë, që janë fakultetit mjekësis, po njënin për ty në shumë kam pas aranxhu për mes
universitetit tu, ose fakultetit mjekësis, doktor Burimi në ka ndimu u këperaj, është kirurg vaskular, dhe ai ka pasar pas dëshirë me ndëgju shqip mjekësit, se është mësu me ndëgju zermanisht dhe ka majt një pjesë praktikës në qendër klinikë universitare. Nuk është i vetmi, ka shumë studenta tjerë, shqiptarë cilët jenë lindë, jenë rritë në Gjermani dhe sot studiojnë në fakultetet e mjekësisë në Gjermani, që është një knasi e veçanë, që jo veç punë tjera, po dhe vija akademikë është ndjekë prej rinisë shqiptarë atje. A ka me të njofshëm në Gjermani? Jo, me të njofshëm nuk ka, që to nuk i kemë. Sigurt? Sigurt. E pse të ra me pas dëk? Do shto është bu fenomen, ndërru, mos e ka kalu në shprehi. Kojdi? Jo të mirë? Jo të mirë. Nuk besoj që është prej vetive të mira, për kundra zi për veseve që i kemë si popull. Se nëse unë e kry punën time me nderë, më takon aje që duhet me më taku. Thash, para prakish që ka punë që nuk paguhet me para, absolut. Mën, zgjimi natën, e gjdo mjekut edhe modrës të teknikut, po pavartit, aje së shë pagun me para, është shërbim që i kry ti komuniteti, edhe kjo, unë shumë herë e marë si mision, shumë të shajnë më dje. Pjesën e mjekut, se është një mision me ndimu njerit, a ka më edhe në ka gjenje më të mjesë, kur ti mund është mi afru një shërbim, ose dija jote me si jelë, me u bosh aktar mu mjeku një pacient. Nuk di që mund me pas, diqka. Edhe me thonë falemderit, pa të ka një zonë, të ka matë menë që i konë zonë i frimzus, në që të momenti pas fështire, sajnë. I aksaj me vazhdu, në prapo pajtome të avjesë që e gjelën, doktore se ka asë vetë ndorë, asë tonin, po kure jep maksimumen, në djetë i letësuar. Po. Në këtime që e këmë kryjë deri këtu punë e misionin tim. Po, unë e për të rëku drejten, për shumë, në pjesën ku komponu, të është të kam qenë 12 vjetë të gjysë në Gjermani, 8 vjetët që kam qenë në Stuttgart, ka qenë atë si populatë që është një oftë, cilë mos të moshat shtyme shumë besimtare. Edhe gjdo gjatë që ju këtë regu ti, e kanë marrë me seriozitet, e para, e dytët ka besu si profesionist. Apo? Po. Mënë këto dyshimet e mëdha që i kemë në herë pasere, hajtë se përshkoj edhe të mjeku tjetës, të ndështë a e më ofrën një alternativë më ndryshe. Unë s'pa thamë mësë me kërku alternativën tjetër, kur heqë absolut, ose mendimin tjetër. Edhe ne, nëse... Po jo me shfaqë mësë besë një kërija, me shfaqë... Absolut, se nëse një kolegë ka dhënë një mendim, edhe ka të sakt, unë nuk gudzoj në bast etikës profesionale, me thonë që kjo nuk e ka sakt, përshka veç me e marë pacientin, se me bo pacientin për veti. Sepse empatia është diçka tjetër, ta shabuj me pëlqy si person, edhe në aspektin profesional, nesëra, dali mira, së dali mira është jetë dishka tjetër. E populatë aty në ka qenë shumë interesantë që ka pranu informatën tone, ta ka besu si profesionist. Më shumë herë kur kemi pas balafatime edhe komtimi i lajme me matrana, që është përshanë, jemi fut me operu një zorë qore, ta manu si banale, dhe ka dal një kancer. E kemi operu, kemi dali, kemi të regu familjarit, që përshanë, kemi hi për një orë emision, për në ka zhjatë emision një 4 orë. Dhe pas një arsye që ka ndodhë, po. Edhe i kemi të regu që në vend një orëve kemi zgjatë 3 orë, për shkak se është dash me konvertu operacionin me bo kështu, ka doar kjo edhe kemi ofru që të shërbim. Edhe kemi të regu që tash në vend që me shku në stacion normal, ka me shku në intenziv. Tjera dretim. Po, absolut me fësotësin, me në të kuptimin jo të epër emocional, po me e kanë pranu me gjak fësotësi edhe e kanë përpunu rasin, nuk është ta është ishtë dashtë edhe një orë më të sharu me të pse kemi bo kështu po. Kemi bo se kemi po të asyshëm si profesionist, mi afru që të shërbim që është konë maj miri për momentin. A këpëtën, e kjo, po shpesoj që vedia jonë, mas pari mjekësore, vazhdojnë në urrit, emisione si kur juve sonde dhe shumë emisione tjera, që kolegët e juve të mirë i bojnë, se unë nuk besoj që kini kolegët këshi, i ofrojnë mundësin mjekëve tonë, gjithkon me edhonën atë kontributin e vetë në aspektin e smundive. Po thëmë po balafatëshomi me shumë herë me kancere, në qëto pak gjithë rria. Qysh me urujt do këndëru, bashkë të prejkën këtë jemë, qysh me urujt, qysh me parandalu, të pak të në qysh mos me i pri ne, me ose pa vedije, këtyre smundjeve dhe këpruse. Êshtë pak a shumë, është shumë e fështirë, është nonsens me thonë që kemi me shpëtu pa qenë popullatë e unë ka me shpëtu pa pas një smundjet kancerit. Qysh me zvullu ma herët. Edhe që është me marë, me trajtu sa ma shpejt që e është e mundë. Se vinë raste, për shumë, në kam pas fatin që ta është kohë të fundit me i pa 2-3 raste që jenë, po them që 3 mujë, 4 mujë me vones, ose 1 vjetë me vones. Dishka që është dash mu kry para 1 vjetë e si operacion, kryet mas 1 vjetë. Edhe mune me kuptu se sa ka mujtë me progredu ata që e njohen konceptin e kancerit për shumë të zorëve, ose kancerit dhe barkut, për gjësit, pavarësisht organeve të caktume, e dinë se qka është një humbje mërana një vjeqare, dhe sa zhvillot një kancer mërana një vite.
Pandaj kisha bo thire, te edhe te pacient, po edhe te kolektimi, që kur e marrin një rast, më mundu me përfundu dhe jetë në fund. Ajo mungesa, ose mos besushmëria në raport me mjekun familjar, na kushtër shumë herë neve. Sepse pacienti nuk e ka një pikë referuse. E kishë me qenë mirë, përshamë sikur që e kanë shtetet evropiane që kanë një mjek familjar. Kishë një këmë drejtu. Po, zdo dokument, zdo raport të ri të pacientit e ka. E ka historikun e pacientit e përcijë 10-15 vjetë, ose në tash me një zbulim të zomë, me një shfaqet një smundje të re, a e përcijë dhe rastin. Sepse ndodhë a i vjen të x personi, kthehet prapë të një x, y tjetër, për nuk e ka një pikë referuse dhe kështu humbë kohë. Se na nuk mujmë me akuzu pacientin pëse nuk ka ardhë para prakisht, se ajë kur ka ardhë qatë moment, ajë ju kanë shfaqë një mjetë, a ka pas në e farë problemi tjetër e shëndetësor, të cilat e kanë shtymë o shfaqë të mjeku. Për ja ti momentin që shfaqë të mjeku, mu pacient nuk i kemë fajtor, jemi nata që jemi fajtor, që nuk i kemi orientu ma shpejt për marte, qofte diagnoza, qofte tretmani i duhun. Si është ajo pjesa, prap të pjesa shpitrore e dhimshme, e ati ose asaj që duhet me thonë pacientit që e ke fatkeqësisht këtë smundje, duhet me ndjek këtë udhë. Sa është e lehtë ti me e thonë se me për pacientin me pranu, ajo, s'po diskutuar që është tmerrsisht, është varësisht për ose pjesë që përmend edhe besimin. Ky ka më qenë... Sa po është lehtësues besimi? Besimi njerëzve normalisht e bën pak më të lehtë pranimin e informatës, ose realitetin në cilin ai gjendet, e shoh tash si sfidë për mua. Apo. Për shkak se në Gjermani është dosh gjithmonë me a thonë vërtetën pacient. Jo, apo dikush tjetër. Jo, unë. Unë personalisht, jo personalisht, po. Dhe edhe... Qfarë do rrethona, dosh me thonë në realitetin. Do të ka i herë që hinë pacient, për para pacient, futën familjar dhe thotë, doktor të lukë, në mësi të rekoj qfarë së mundje ka baba im, ose mënana im. Sa është arsyshme? Jo, së është arsyshme në aspekti mjekësor, asetik, profesional, mirë po, dhe ka njerë dytyrohemi me e lecu pak gjendin, sepse mos po thejet shpirtnisht. Mos përmer shumë nga zemrë? Po, e merë më gjithë, po të ashtri e mund nga zemrë, si mund nga zemrë, realitet nuk mund me ndru. Po, është realitet i hidhën për fatë keqë, se kjo, kur të najtë e kemi dhe sistemin tjetër, nëse në Kosovë smuhet një person, në një familje, në mund këtë familje vujnë. E bashkëndjenjë, përshka se du të me umarë gjithë shka shkën për mes familjes, mandej. Êshtë problem bartja, transportja, ajo, kjo gjithë shka... Si të bërë shumë qasën, a si të rrimë gati ma shumë e mërë veqë, dyqka... Së është në regullë. Së ka në regullë, që pëse... Në të këmëtimin, së di qështë me thonë ma shkurë të shqipë, pëse mësë më bu ma i forte e pre fillimit, të thonë, po, paska së përdo zotit, paska ndodhë kjo, edhe tash, duhet më balafaqu me shku drejtë se punë. Po, ka njerë mungesa besimit, të ndërum shakten shumë koksuari edhe tek ne. Se e thamë, na para prakisht nëse na, nuk na beson ai edhe nuk rrin kontakt me neve, si mjek. Asë një kuzimet. Asë një kuzimet. Problematika tjetër është se në du të më bëtë sinqet me një një tjetër. Nuk gudzojmë në aspektin... Raportit pacient mjek e ki fjallit. Pa tjetë, pa dushim. Në mi tregu, më falë, kjo është situata që tjo në alternativet që mujmë ne me t'i ofruhe. Tash nuk është letë me i thonë dikujt të ki, më shumë një smundje të ranë, kancerin, pavarësisht cilit organ, ose nëse i thu që tash jemi një stadion që nuk muj me ndimu kur gjë, veç muj me ta letësu, edhe kjo është nuk është e letë, sepse në këtë rast, ky person një cili e ka këtë situatë, ky nuk është veç vetë i smundë, pra po këthena, e ka familin, se të rjekë gjithmonë, të ju dini, përsham atje, sistemi është mjekësor në ryshe, po thëmë atje kur flasë për Gjermanin, sepse aje sjellë në spital edhe për momentin që është ka dërgu në spital pacientin. Ajë nuk ka të bojmë me pacientin. O sistemi shëndetësori tjilë që mirët personeli caktu me ta dhe qoftë në aspektin psikologik. Kënë pasë më rëna spitalin, përshamë në këna pasë psiko-onkologun. Onkologi bjen psikolog i tumoreve, që është marrë me pacientin para operimit, pas operimit. Me gjendje shpirtënore të tij, ka para përgatit, mirë këtë fushë në asëshim i lodhë më marë, sepse kemi pas njerë në firë. Psikolog t'il, psikolog po, a po, psikolog klinik, ka në Kosovë, për fatë mirë, unë besoj që gradualisht të tenë, unë disa për i tynë që i njëfë, kom pas rastin me njëfë, t'jenë shumë mirë, dhe besoj që kanë marë dhe përvojat ndryshme, edhe më rana Kosovës dhe jashtë Kosovës, dhëtë me etablu si i tijë dhe në për institucionet e Kosovës, fjara për spitale, si të mos kemë na për fatë mirë onkologjinë në Prishtinë, si institucion vete që i kanë edhe du të dojmë i pas psiko-ongologët, ata psikologët si cilët miren dhe me tretmanin pacientëve cilët... A letojmë pun, apo vërshirësojmë ma shumë pun pacientit, po dhe juve si doktor, një smut, 25 shnosh,
para dere spitali do se dhe në dhomë madje. Absolut, absolut. Atë në këshillot që është bomi njënë shkë drejtëm se për të kjo është... është eronë, si dhe mësë në pjesën kur operative kostë... Si me për cilë gjatë runa për të vorë, dhe qysh. Po, jo, absolut. Kjo nga njerë shfaqje e interesin dhe ati cmutit ose prezenca, jo dini që në, për fatë kesh nivelli jonë, o shumë i mirë, po dash, ka herë shumë herë i bojmë në gjonat për syfaqsi. Për shumë nëse ke ma një pacient e ke operu, pjesa postoperative, nëse ajo është një intenziv, unë e kësha bëhet stop çdo vizitore, përveç të ati ma tafër në që e ka dhe në kushte, në rrethonat që jenë të para para. Se me një muaj me letu punës, besë, absolut, besë të bëjmë lu. Ne muaj me qenë shkaktar që barë të mësundjet ndryshme për i jashtë që në gjitëse, edhe mja përkëtësu gjenin pacientit. Që të mja mjellë kry ati familjare që mësë bësh haktar, po këshyrë mja një mundë është të smërtnis e ke qëllimin e mira mu. Ki veprimin e gabum. I mirë, po ne shof e vrejtet të smundje të caktume që e matë leta. Shumë herë në di më ndej me thunë, po kë nuk ka qenë me vizitu. A nuk e këpëton që gjdo vizit e te për të është rëzik për të. Si do mos, pa thëmë kushtimish për ata që jenë me të operum, ose ki pacientat se cilët janë me leukomit caktume, së po hejtë smundje tjera, profileve tjera, jo pse nuk i dim, për është qasje edhe drejtimi ti dikuj tjetër. Nëse ti ata bëhesh shkaktar me dhonë infekcion, një grip caktum ose çapo di një smundje ngjitse, bëhesh shkaktar me vdekje, domthonë nuk është i ke bëu. Pastaj ngarkesë për vizitorin. Po, po dhe ngarkesë për të smurin, ke ma ngjit të smurin, intereson, kes më të marrë më të pak, kes më të marrë më të pak. Po, po. Unë e kisha thirë mos me ngarku, si të mos të rasë të rana, sa ma pak me vizituë. Mjafton, sot ka dalë mjetet e komunikimit, me qërë një mesaj, ose shka po të në qka do tjetër, ose me që një dhuratë, shka di, edhe kjo është një ndimis, ose mja ndimu familjarën që ofë në formë materiale, me ndimi jam personal, kështë me qenë ma e mirë, sepse me bo, e ke po edhe vetë në për spitalet, se nga njerë, ma shumë ka njës privat që jënë, sese pacienta, edhe kjo nuk e letën, po veç jam rëndon punën edhe personelit mjekësor, po edhe pacientove. A muj infektu ne, që në është me dalë smut për spitalet? Po, muj. Po, pa tjetër, po. Ka smundit caktume që sarët shumë letë bardhën gjatë kontakteve që ofë me përmesdurve, se na dhe kemë princip nëse se japim dorën njerit e kemë pak problem. Unë mund me thonë për 12 vjetë... Që ti animojmë pak, ha? Po, animojmë shumë. Ko gjë animojmë? A shumë? Po, na kemi pas, po, se shumica e smundjeve në gjitë që tani bardhën përmes kontaktit dorë me dorë. Në tani, në nuk jem kujdesëm, nuk është që i pastrojmë durë të fosin, e fusim dorën në gojë ose në hundë ose dikun tjetër, dhe tani, veçaj virus ose bakterit që ka të shofë mikroorganizm e fiton rrugën e vetë dhe ka rrugën qelë për me shkatu një smudje. Pa përzi të këpjesa fetare, të këpjesa e traditës tonë që është e mirë me përshëndet dikon me dorësën dhe më thonë një paqësor këtë dretim. Pa nuk është marë mësë me i folë dikujtë përdore në sërë këndjendje, ti është në kuptimin, nuk kemi bosh, nuk po bëjmë kesh, nuk po qëndërojmë, po përkisht, po të regojmë kujdet, po të shkrujmë dashnirës më të të. A i me nego të kjo pjesë, mjekësisht? Ja, në aspektin mjekësor, kur farë dobije nuk ka përshvi flet me dorë, po mjen kesh me thunë. Po shamu në 12 vjetë e gjysë në ledhet me nxezë, kur si kemi fol njëri tjetit me dorë. Edhe asë që një prekë, asë pësë së më folë, shka i bona të ki bona? 24 vetë kemi qenë në ekipin e para fundit, kër jemi ullë, ka qenë një tavullin shumë e madhe, kër kemi prezentu rastët edhe prej shefave dhe shefit edhe pjesën tjetër, 24 doktora. Asë njësë kemi folën me dorë me njën tjetërin. Ashtë tjetër sen, kër e ki një shok ma tafër, të ki në ngusht e sen, amo që se konë tradit me folë për shamë të gjdo me nxezë të njërë me njën tjetërin me dorë, veç? 24 dur me i përshëndet, ty dush milo dur të këgja, mi o kishtë të në punës të ndë. Po. Edhe për shamë në aspektin e higjienës kemi qenë shumë në formë trep të kontrolum, për shkëm nësë kemë gudzu me pasu nazë, nuk kemë gudzu me pasu orë, edhe më kam betë kjo. Për shkak se gjdo futin operacion, largohi u nazën, fute pra po nazën edhe orën, me kështu kom betë pa u nazë e pa orë. Edhe pëse jemi martu, këtë të takin parasysh në gjithë, sëpse më ndaj mund më kritikon në shosja, kështu që, po e thomë hapërëzisht. Po dash me thonë, fillim të misore, për nesër e këtash jemi regull me këtë pjesë. Sa mirë një vesh mjekësish, për dhe për të mjekësish, burë e gru të kjo pjesa, jo me thi të raporti privatis, absolutisht, për të raporti i bashkëpunimit, edhe kolegial, për edhe raportit burë e gru, sa ndikon kjo posë të vesh të këzhvillimi ju i profesional? Shumë, ja zakonisht, shumë ka ndiku. A vetë burë e gru? Po, e vetë. Për kënaqësi më të madhe. Sa shmarën e vetë? Absolut. As me ngu së shmarën? Absolut. Kërë e kome drejtë? Absolut.
edhe kurse ka me drejt, ashtu shtu dhe të rogu. E ka me drejt. Gjupa, e ka me drejt. Unë kam shosin neurologë, edhe ka një drejtim specializim dytë, edhe kjo na ka bu me ishtë me, kuse kure përfundohu në specializimin e dytë, u bona, si me thonë, shaktar që edhe jam e vazhdu me dytën. Konkurencë e shnosh, lojale mes njëri tjetërit, e ka geriatrin, si neurologë, ka përfundu dhe pjesën e psikiatrisë atje në Gjermani, se ka qenë kusht me mbajt një vjetë psikiatri, shumë kom përfitu dhe vazhdoj me përfitu shumë në aspektin profesional. Si dhe mos në të qasjes ndaj pacientit, sepse na kirurg ka njëherë dim me kalimin e viteve më bëtë qenë tegër. Kuptimin puna na bën, vrasia, pa dashje. Edhe këto anën emocionale, s'u nën, sham është bosh rash po thua po çka? Jo, nuk është puna që bosh rash, po nëse 4 orë, 5 orë kanë në operacion. Është një lodhje e caktuar, edhe kanë ardhur nuk din me shfaqja se emocione. Edhe ngzimin më të madh se ka kalu krejt mirë ti nuk del, dashamë me një bosheshje që kish me knaq më shumë se krejt lajmi mirë. An bosheshja pacientin e knaq, do nën po ka kalu mirë se është pak e E në këtë aspekt këmë përfitu shumë edhe përfitoj vazhdimisht me njëni tjetrin, nuk e mëhoj kur, se ka qenë, është ndërë që në të dytë kemi komunikuar dhe komunikojmë. Përveç me shosin edhe me rrethin kolegial, është e mira e ndërumë që atje nuk është marë, s'ka qenë marë, me thonë nuk i di, në shka që s'ki ditë. Ja, la të nasë. Smojnë në qishë. Edhe... A dimi gra roblonit, jo vesh këta ma kacjuri e qaj në së të mëmeq. Po. Jo, une nuk e kom problem me thonë që nuk e di, edhe kur se di. Edhe s'ko me pas kur problem, sepse njerët mësojnë. Sim dhanë, se do një thëmë të mive, në kosh marra mës me dit, marra mës me dasht me dit. E kur s'di me dit, të ne jemi problem pak, se për dyrën mës me dit, neve në mësojnë jetë për qdo dit. Për qdo dit, edhe thate dhe vetë, dush me u përshtat zhvillime mjekësore, unë dush me u përshtat zhvillime të mësimdhënjës për çdo ditë edhe me hecë në apë me gonë. Dok, këshillat e mira, bicetet e mira së përfundojnë kur. Po e kemi kone kurizuar të emisionit, e kemi edhe një 50 minuta, 10 minuta të plotë. Këshillat tua mjekësore, qysh ne me e rrit njëni tjetrin, qysh ne me e vlesu njëni tjetrin, qysh ne me e pa figurën e doktorit, si në të kutimin, një njëri që me vullnet pështon jetë, po nuk ka ndorë, mos me mund të pështon jetë, së është ajo diçka që është për krijuesit tonë. Unë i këshilloj gjithë bashkëtarët e mi, të cilët çfarë do të thonë me problemet që kanë mjekësore, le të lajmërojnë sa më herët e sa më shpejt të pikat, mas pare të mjeku familjar që kanë më të afërm, edhe nëse mjeku familjar është shetë të udhë që ka me e uzute specialisti i fushës, atë le të vazhdojnë. E para, dytat, mundohemi të hajmë sa më shëndetshëm, mundohemi të largohemi për ushqimet që janë të ashtuqyrë të fast food, të hajmë ushqimet që janë shëndetshme që shkimi hangër dikur. Të mundohemi të i largojmë ushqimet e jo të shëndetshme, të i kthehemi lëngjeve që përfshin ujin edhe shumiceve jo lëngjeve që janë gazume. Për shkak se ato din me shkaktu, kështë shumë probleme në sistemin të rrecë tonin. Nuk po hinë detale, ato që neve na duket që kanë qenë dikur pa shëndetshme, ose që i kemi pasi ushqime tradicionalet, mundohen gjona për tyne të selektuar. Për shumë, për thëmë, t'i këthejmi ujit, t'i këthejmi gjonave, ushqime që kemë në tradit, me lukë për shkak se janë qenë, kanë qenë shumë... Pasoni patate. Po, kanë qenë shumë matë shëndetshme se ushqime të cilat ne imamin sot konzervum ose në format ndryshme. Nuk për thëmë që ofrojt gjitha mundësia ose gjitha cilësit matë mira, po të mundohemi që bashkarisht të angrisim këtë sistem. Të angrisim mas pari besim mes njëni tjetit, pacientit dhe doktorit. Nëse ky besim ekziston mes neve dyve, si pacient edhe si doktor, normalisht që hapa tjera çfarë do smundje qofte dhe karakterit ma të ronë kanë me qenë të leta për të dy palë. Nëse njëna palë nuk është bashkëpunu se ka me qenë problem, kështë e problemi madhë. Ashtë pjesa operative ndërru se të eshte me tregu, përvasisht që kemi shumë pak minuta që në kam betë. Edhe pësë kur është e shkurt, ka njerë, ne futemi të dy pacienta gjithmonë e madhë si shamë, në futemi të dy pacienta, kemi bot një jetin operacion. Pacienti i parë, aja, ka qenë shumë afshtirë, edhe rëthanat mrenda dhe infekcioni i organit për kacë mirë, po, në fund ka shku mirë, edhe pacienti i dytë ka shku shumë letë, nuk ka pas asë infekcion mrenda organit që kemi largu. Tash, për e u dhe post operative, kur kemi shku, kjo i pari që është mendu që ka me kalu shumë rënë, edhe pjesën post operative ka me pas matëronë, ka me anku ma shumë. Ka ndodhe kundër të? Ka ndodhe kundër të. Ka qeni disciplinum? Po, ka qeni disciplinum, edhe nuk është anku shumë, sepse gjona dhimë jo subjektive. Nuk mu me thonë që është objektive.
Po nëse dikush është pak më i ndijshëm si karakter, duhet me pranu në si mjek. Edhe uzimet që e përmenë shumë, faleminderit që më përkujtove, uzimet shumë herë të di mu anashkalua. I shënojmë letër se çka duhet me bë, cilat duhet me i marr. Shtatë nesër na me 30 bodjen. Për shembull, ndosë si rupin. U shka gjysa bollash. Bollash. Presion na doktor vet. Po. 2 javë shëmë këtë se ke shku terapin 2 javë mas 3 ditë që ka bëu mirë e ka ndërprer terapin. E kjo nuk është, është sikur më thon un punis na prej Prishtinës për Gjilan edhe dikon në Hajvali, no, nëse mirë të shku rruga, s'po du me shku për Gjilan. A mund Gjilani sikur më arrit. Mund ajo efekti i barit s'është arrit, s'është dasht, më arrit. Kështu që mundohemi me jetu sa më shëndetshëm me njën, edhe një prej shëndeteve që përmendën parazit është ajo komunikimi më i mirë me njëri tjetrin, ta largojmë xhelozinë, ta largojmë inatet, sepse këto nuk na sjellin as profesion, as jetë përditshme kurkun. Absolut. Fundin e kanë të ertë. Mendoj që kemi mundësi me kontribu bashkarisht. Absolut, asnjë veç vetë nuk mund me ndryshu. Unë kom fillu me ndryshu veten, edhe mundona vazhdimisht me ndryshu veten, bashkarisht me familjarët e mi, me ata që i besoj mas shumëti, me i pa ku i kemi gabimit. Qoftë profesionale, qoftë njerëzore, njëshe me mu përmisu. Mi pranu gabimit, së shmarë. Mi pranu, pa të shem. Kure krasoj vetën, nuk godzoj me qatë njëtën pikë, sikur që kemi qenë para 12 viteve. Nëse jemi njëtën pikë, atër kemi jetu këtë për qëtë 12 vjetë. Po. Mendimi jam personal. Po, sigurisht. Nëse s'kemi ndru për 12 vjetë, dhe jemi para, sikur para 12 viteve, atëherë, dishka s'ka ecë mirë, një zgutë. Da ke ndëruar, falenderit. Falenderit. Dere knatësi të të kemë. Falenderit. Po shpresoj që kam e pranu ata që e shikojnë, une u knaqa me ty, falenderit shumë edhe pse është hera parë që jemi taku fizikisht, është knatësi e ndëri jam që të mund kontribuoj sa të pak për... Kjo është të qëllimi. Qëllimi për bashkë të jonë. Për neve në të parë dhe për tjera atë që na dëgjojnë dhe në shikojnë. Të dorë që shikojnë se dëgjus, mje kërë dha fjallën e ti e jonë është të vetë disciplinohemi. Terapia po thotë dy javë, ta marim terapin dy javë. Nuk bëhet rruga Prishtinë Gjilan dhe në Hajvalia, dhe në Labjan, dhe të më shku në Gjilan. Se miku nuk del ti më të pa në gjustullës, po dush më shku ti më pa të veni. One të dogën përfëndërojnë nga zemrë, doktor Kushtrimin, për dëshirën vëndetin që tjetë mësafer i imi dhe ju njëson të këto, dorë zotë që ta kemi edhe në tardëmen, bile, po rezervoj mjekun që është tani për të në përgatisin për Ramazan, që është me ka përcy ma let e ma mirë atë pjesë, edhe po besoj që dukë nuk ka me në thonë jo, po e mirë presim, po e falemdorim nga zemra një herë, dorë zotit që këto këshilla vërtet ti ndjekim, ti përcjellim, sepse janë të ke fundit për shëndetin tonë, por jo vetëm për shëndetin tonë, por gajle ma dhe për të tjere, si kur posmumi, na po du me marë një shpi me neve, sa mirën kretë me neve, mirën me veç ne kemi ma letë, edhe nuk bëhem e akutimin, jo bezës të shqësuës, po as të tepër, po pak presit sëtës nga pak. Që në rani me ne, ne takomi prapë të premten e radhës me misafirin ose misafirin e radhës, jo, rini me ne, kemi misionit mjaftushme, do zotit tjenë të bipruse, e deri takimi të unë të radhës, mirën bejtësit dhe pa që zotit qënë bëjtë të gjithë neve. Selam aleikum.